Kosovës duke adresuar edhe rregulluar edhe çështjen e fushës së të drejtave civile të shërbimeve, po ashtu jo ndar edhe me vorbe vendime të tjera. E vendimeve nuk është që kanë ndryshuar me ndryshimet e qeverisë. Into persons outside Kosovo. No, but you look, so we cannot say, well, this is an EU standard, it doesn't exist. And of course, the future is very much dependent. The nation should be involved, should be heard, should be a minority, whether you have a business and you want to have good investments in and outside Kosovo. Time të ndryshme, thekset veçan në synojmë që këtë liqë ta finalizojmë gjatë këti viti. And it's ongoing. So, thank you very much, and I hope... Avancimi pyrë duke adresuar problemet praktike, duke të avancoj sistemin e drejtësisë në Republikën e Kosovës. Përkroja të gjitha institucionë në procesin e afinit kur civil është tjetër në sëshma. Në veçanti, duke të përmendja rolin e sistemi gjyqësor, i cili gjithë dhe ka të bërmi implementimit praktik të këti legislacionit. Pra ndaj, shruzdoj rafë që drejtësoj të gjitha institucionë që të japin kontributin e pyrë në procesin e hartimit dhe kodit civil, proces këtëra që rrishet nga Ministria Drejtësisë. Ministria Drejtësisë ka themeluar rrugët punuese të cilat u heqin në këtë proces. Pra ndaj, ju ftoj që të punojnë së bashku, që të kontribuojnë në mënyrë konkrete dhe që këtë proces ta përmbyllë me një konsensus të përbashkët. Jam i vendosur për të siguruar proces tërësisht transparent dhe gjithë përfshirës, për mes dhënjes së mundësisë që të japin kontribut profesional të gjithë akterit institucional, akademik, shoqëria civile, në mënyrë që ky kontribut të materializohet në një kod civil, i cili në të ardhmen të ketë legitimitet dhe sukses në zbatimin e tij. Për mes kodit civil të adresojnë ndër të tjera harmonizime dhe modernizime ligjeve në fushën civile, duke evituar konfliktet e ligjeve në dhe përmirësime e zbatimit e ligjit, respektimin e standardeve ndërkombëtare në fushën e të drejtave të njerëzit, respektimin e të drejtave të barabarta të gjinive, fuqizimin e drejtave pronësore të grave dhe të drejtës së trashëgimisë, sqarimin dhe sigurimin e të drejtave pronësore për të gjithë qytetarët, përmirësimin e ambientit të bërit biznes në Kosovë si çështje kryesore drejt zhvillimit ekonomik dhe integrimin e tregut të përbashkët në tregun e përbashkët evropian, çarkullimin e lirë të personave, mallave dhe shërbimeve dhe kapitalit. Ju faleminderit edhe një herë për pjesëmarrjen dhe ju siguroj që Ministria e Drejtësisë do të jetë me gjitha kapacitetet prise këtij procesi dhe shpresojmë që fundi i vitit do të na gjejë me hartimin tashmë të përfunduar të kodit civil, të cilin mund ta procedojmë me tutje përmirëtim në Parlamentin e Kosovës.